Në momentin që bijin ti
kategorit abdesit, nga ftyra e ti, nga duart e ti, nga veshët e ti, çfarë do bie në gjunaft e ti. Por njeriu bie në ruku, çdo njeriu kur falet, e vjen mbi supën e gjunaft. Gjunaft që ke bërë. Dhe në momentin që bie në ruku, bie një pjesë e gjunaft. Në momentin që bie në sejdë, bie një pjesë e gjunaft. Nëse ka akoma para gjunaft, kur çohesh prapë vonë, kur çohesh mund bin ca të tjera. Por bie në ruku prapë mund bin të tjera çdo më dha. Por dashur të ndërmend se ka një ndërgjë, la tasjudu lillahi sajdatan illa hatta biha anka sayya aw rafa'a laka biha daraja. Ti kam të bën një sejdë Zotit, vetëm se Zoti do të bëj sa sejdë. Ose do të fshi në gjuna, ose do të ngrej gjallë. Dhe një shans të tjetër, në çdo sejdë do të bëj. Bjerë një gjuna dhe gjyresh një gjallë të Zotit i gjithësisë. Pa ashtu si që pjesa e dukshme e njeriu ngarkohet, rëndohet nga gjunahet dhe mëkatet, edhe pjesa e pa dukshme e njeriu rëndohet nga mëkatet dhe gjunahet, edhe ato e bëjnë pjesë njeriu nga prëndat. E si pasur bëhet njeriu e çuditshëm, në natyrë të keqe, ka smirë, ka zili, s'ngopet, ka lakmi. Nuk do të shohë njeri mirë, ose më mirë se sa vetja e ti. E të tjera që rëndë që nuk i ka bije njeriu si njeri, e jo për pastaj që këto gjëra tjetë, se këto cilësi tjetë një musliman. Pse? Sepse mendohet që feja dhe besimit si që ndikon. Në pastrimin e njeriu në pjesën e dukshme, ndikon, duhet ndikojë në pastrimin e njeriu në pjesën e padukshme. Pra një musliman njeri cili falet Zotit 5 herë ditë, cili agjeron e tjere tjere, edhe në shpirt do tjeti mirë. Edhe në shpirt do tjeti të lirë. Tho Zotit i madhë në Kur'an, Huelladhi ba'athe fil ummiyina rasulen minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wa al-hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Allah është ai i cili solli në mesin e të paditurve një profet si puna e tyre, i rrad, si kom, së gjitha. Zoti, këti profeti i mësoj vargjët, fjallët e Zotit, dhe e sotin të tokë për të mësuar njërës e fjallët e Zotit. Për të mësuar njërës me ligjit e Zotit dhe për t'i pastruar ata. Pra Zotit më ka bërë dalim mes fjallët e Zotit, ligjit edhe pastrimit. Pastrimi është i prëmqë. Pastrimi është i prëmqë. Pra ka të bëjmë të padukshme në njëri. Sa më mirë, sa më i kulluar, sa më i pastër, sa më i përkushtuar, të jetë besimtari në padukshme në ti, në të prëmqme në ti, ajsë do të reflektojë kjo edhe në jetë në ti të përdiqme, ajsë do të reflektojë kjo edhe namazin e ti, ajsë do të reflektojë kjo edhe agjërimin e ti, ajsë do të reflektojë kjo edhe sjelljen e ti me njerëzit, komunikimin e ti me njerëzit, në mbartjen e hallit dhe dertit për përhapjen gajles, brendës, për përhapjen dhe përbalimin e fes dhe besimin, si të jetë njeriu në të padukshme në ti, kështu do të ndikojë kjo në të dukshme në ti, për të është edhe për qëllimeve që Zoti sot e ka japur në to, është i njerëzit. Përveç të falen Zotit dhe të lutën e tjerë e tjerë, po edhe vetë të jetë mirë. Shpirtrat e tyre të jenë të lirë. Me të brendshme të tyre të jenë njerëz të mirë. Pasi më thonë, me qenë musliman kur dukesh në pamjet jashtme, po edhe me qenë musliman në atë që nuk duket dhe nuk ta lexon kush tjetër përveç Allahut xhallahu xelaluhu. Normalisht që janë disa norma në Islam, disa adhurime, disa mënyra adhurimi, disa gjëra që ndikojnë në pastrimin e njeriu dhe dërsimin e të prëndshmes tij. Nëse njeriu i ndjek shkollën e porosit, normalisht do të kenë ndikimin dhe efektin e vet. Për shembull, ne kemi parë gjatë dy mësimeve për namazin, se si namazi ndikon në të padukshmën e njeriu, në shpirtin e tij për ta pastruar. Po kështu ndikon te dashurimi, po kështu ndikon te haxhi, po kështu ndikon te leximi i Kuranit, po kështu ndikon dhe shumë adhurime ndikojnë në pastrimin e shpirtit të njeriu, në tezkiyet nefs ndikojnë. Dhe sot ne do të ndalemi inshallah edhe një moment interesant që ka të bëjë me çështjet e besimit në Islam, po që jep efekt të mirë
dhe tepër të dukshëm në pastrimin e shpirtit njeriu. Thamë që pastrimi i shpirtit ose vlerësimi i njeriu në brendshmërinë e tij është qëllimi për cilin Zoti sonë pejgamberin, apo jo? Ky qëllim për cilin Zoti sonë pejgamberin ka qenë gjysh në momentin e parë që një profet shpallet si profet, që është momentin e parë që një profet e merr vesh se është i dërguar i Zotit këto. Apo jo, gjysh në këtë moment fillon dhe misioni. Për shembull, pejgamberi sa ose i zbriti e kara, mas dy ditësh i zbriti mudethir, mudethir i çdo kohë, fillon punën. Ja, jo, në të tjerë kumë fa ndë, o arpa këtë të këpër, o të jatë në vëtahë, o rrërë se fërgjur, o rrë të në të stekëtër, o rrë të dike fosënër. Zbriti së uja parë, pesa jetë, pumë ditësh, i tha zote qohu, të rriqë vajtit njërzëve, pastrohu, regulohu, puno me njërzëve, dhe duro për jetë zote këta. Misioni pastrimit shpirtëror, është mision që ka filluar qështë misionin e profecisë. Për këtë arsye ne do të shohim sot se si Allahu i ka edukuar njerëzit në shpirtrat e tyre në fillim të shpalljes. Dhe kjo do të jetë tematika e sotme. Çdo besimtar po ta pyesësh. Ne normalisht besojmë se Kurani ka zbritur në Mekë një pjesë e tij dhe pjesa e dytë ka zbritur ku? Në Medinë. Atëherë kemi Kur'an Mekës dhe Kur'an Medinës. Çdo besimtar, sikur më thënë në fillim të fesë, ta sikur ta pyesësh, cila është veçoria karakteristike e Kur'anit të Mekës, çfarë do thonë? Çfarë veçorie karakteristike ka Kur'ani i Mekës? Kush e din? Ta ngrej dorën, ta shohim ne. Se ne po themi e din, gjithë po shohim sa e din. Çfarë veçorie karakteristike ka Kur'ani i Mekës? Po. Flet për tauhidin dhe vetëm kaq. Ja. Ja. Më shumë të jenë dy gjëra, Kurani i Mekës dallohet në to. Kurani i Mekës dallohet në dy gjëra. Fletë për këtë ose për këtë. Thamë një të uhidit, dy, bota tjetër. Një të uhidit, Kurani i Mekës, kullu Allah o hadë, Allahu Samad, kulli ajo e kafiru, la abudu ma ta abudu. Dhe të zotë gjitha surat që kanë zbët meke, pjesa ato i kushtet në nësi kujt, i kushtet në nësi të uhit. Ose i kushtet në nësi kujt, botës tjetë. Për të ashtë në të mënyra më një për të edukuar në kërinë është të lidhësh me Zotin shumë, dhe mënyra më një për të lidhë kërinë me Zotin është të pësësh ati të uhit. Të njofi Zotin me cilin ka të bëjë, por e kjo zotë, kush është? Kjo zotë me cilin ne kemi të bëjë, kush është? Si është? Njohja e zotët, mirë të lidhë më shumë me zotët, në momentin që lidhë shumë me zotët, pastrohesh. Pastrohesh. Mënyra më e mirë për të pastrohesh për qenë në raportet mira dhe në lidhjet mira me zotët. Mënyra e dytë që ndikon, një efekt më i shumë është bota tjetër, ahireti. Për të ashtu me, edhe pse janë sure dhe me kase, amej e sa e unë, anin në me i lalim, e në dhjë më fihë më këtërim, kemë las e alim. Pastaj, vjetë më poshtë, thot, fletë për gjenetin, fletë për gjenetin, për gjenetin, për gjenetin, për gjenetin, për gjenetin. El haqa, me haqa, o ma adratin, me haqa, el qarja, me qarja, o ma adratin, me qarja. E kështu më rrallë, qitë të gotë e mekes, flasën, o për Zotin, ora ju muslimon që i një fukët e fe, njëhe një Zotin me cilin keni të bërë, dhe e dyta, njëhe një të ardhme dhe botën tjetër dhe se jetën e kësa botën nuk është e rëzitë. Edhe gjithë problemi i mos pastrimit të brëndshën të njërës është, se nuk janë të lidhë ashtu si që duhet, ose në pikën e parë, ose në pikën e dytë. Po për pikën e parë, ne kemi folë, po ndoshtë do të kemi dhe një temë veçanë, po sot do tjetë për të dytët. Nërme shqipe dhe se që njërë në këtë botë është udhëtarë dhe talentarë. Apo edhe, ne besëm se këtë botë asë kush nuk e ka trashëguar, asë kush ka marrë në vetë. Ne besëm se Zotë i madhëgurë ato, i në
Dhe unë i kam përdu që da që më vend amanetit.
Nëse njerëzit do ta kuptonin këtë realitet, se jeta e kësaj bote sado që të zgjasë dhe sado që të zgjasë, wala al-akhiratu lahiya al-hayawan. Bota tjetër është jeta e vërtetë, thot Zoti i Kur'anit. Nuk është. Dashur të besimtari ka nevojë që vazhdimisht ta kujtojë veten e tij me ahiretin, botën tjetër, dhe këtu në këtë moment i zhvlerësohet dhe i del nga qejfi çdo gjë e kësaj bote. Po për Zotin, nëse e kupton këtë realitet. Po mirë, ne nuk e kena kuptuar këtë realitet, është si puna e shikimit, kemi thonë, apo jo? Ta njerëz që lexojnë deri këtu, ta tjerë që lexojnë deri aty ata, dhe ka ndonjë që lexon deri në fund atje. Ky është realiteti jonë. Varet se sa dhe si ne e ndjejmë modelin. Dhe ne kemi thonë gjithmonë që ka dy momente. Momenti i perceptimit teorik të gjërave dhe momenti i përjetimit të gjërave. Islami ka ardhur për të dyja. Të jesh në teori, po të jesh edhe në përjetim. Kështu që nuk mund të jetë një besimtar i cili ka një njohuri, teorike mbi botën tjetër, mbi vallin e tjerë, mbi ringjalljen, mbi xhenetin, tek u dëgjon, nuk mund të jetë ky njeri si një tjetër i cili e përjeton. E ndjen. Po prit, erdhi, nuk e dihet ku jam, por po shkoj këtu. Si do të hallej, nëse do të thosh ashtu. Por nuk e gjendë në sërtes e dalë të para Zotit. Dalë këtu më të dalë. Në një lëpër në shajë, po të pyte vetës në të me të lore, nëse kështu si qapë të në këtë moment, nëse dalë të para Zotit. Dalë këtu më të dalë. Ka i problem këtu, në këtë pyte, që se një nuk ka një mëjnë e duhur në bifet, po po në kështu e, mashallah. E që e një fejt njërë dhe besimin njërë, normalisht, që nuk më thotë kur, unë jam mashallah. Unë, po, po dole për vazhdo, dhe e këtë gjendet ka përton Zotë. Se që kërë nuk e ti ka shket, dhe si ka shket, e kuj ka probleme. Që që i duke që është mashallah. Përsa e që i din punët mirë, dhe që i një punët mirë, a e është më rëmëdesë. Për këtë arsye dhe njëri më i ditur për këto çështje, kush ka qenë mbi sipërfaqen e tokës? Muhamedi sallallahu alajhi wasallam. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, si e përjeton të ahiretin, si e përjeton të botën tjetër, si e ndjen të ahiretin, si e ndjen të botën tjetër, normalisht si musliman. Normalisht shumë. Për këtë arsye dhe jeta e tij ishte jetë këtë jetë tjetër. Dhe njerëzit sa më shumë të lidhur të jenë me ahiretin, të jenë lidhur me botën tjetër, aq më shumë do të rregullohet jeta e tyre kësaj bote. Aq më mirë ka më kuptuar. Pse se i shohin gjërat me synin e ahiretit. E si pasojë, shumë gjona janë shkallur. Shumë gjona nuk e shkojnë mbrapa. Pse? Çfarë fitoj në ahiret? Nëse e bëj këtë punë, çfarë në ahiret? Nëse e bëj këtë punë, dhe çdo gjë në këtë botë tek ata matet ahiret. Peshorja e tij kush është? Peshorja e ahiret. Tha njëri, kur shkon tha me ble flori, përdor peshorën e djathtë, apo përdor peshorën e florinit. Pse nuk përdorin njerëzit? Por shesin dhe blejnë flori për shembull. Ose diçka që mund të jetë më e shtrenjtë se florin, pse nuk përdoren atë kandarin e madh i cili peshon misrin dhe grurin? Pse nuk e përdoren atë? Ha? Nuk është në rregull kandari. Pse s'është në rregull kandari? Ha? Pse s'është në rregull kandari? Ti apo se puna aty që shkon ditë ka kandari te shitzi edhe e kap shitzi për frytin. I thot mërë maskara, i thot, shqipë si katonare. I thot mërë maskara, i thot, ne, pasi më ashtu që tjetë, i thot, pse? Po thot gjithë, e peshova këtë, thot, për mërëzitet tje, të lynin, i thot me të lynin, gjallë. E peshova, thot, gjallë, i thot, edhe ndoni 900 gram, i thot. Po si jo kur, i thot, ka i se për jetë, thot, që mërë qatë për dhejë, po si thot,
Где той запрет об антигром? Новый закрывал в крифте. Не запрет, но выйдем же до топа мя уже, но выйдем из отдельника. Это как этот призов, этот балал, этот. Все. Этот потоп поморг или не шечеет над, со скиша бур пешоре. Это вендоса не знал пешоре. Это нам он тетер беше джанды. Гори мразим. Njeriu, njeriu, kur do të blej florin, u përdor atë kanale që u përdor në kooperativin të anë e zamonë. Pse? Ja kini arim kooperativin ju? Nuk përdor atë, pse? Sepse ka mësi të ketë këshu 100 gram, shakon florin 100 gram. I bje me të kështia me gjithë tabit. Atë që përdorin njerëzit? Përdorin një peshore të qarë, cilë është ose farmaci, për shemë, për i laqët, që përdojnë, ka një, si thonë, peshore farmacije, do të thotë, me gramë, sa ashtu muët atë me gramë. Henë mojët ose i tjetër? Henë mojët ose lume. Ndërsa ahireti, ka një peshore kretë tjetër. Namazi që ne falim sot, ka një peshë, pa përse si një peshore. A më kanari ahireti, peshore ahireti e peshore. A gjërimi jonë ka një peshë, peshore a kërët të peshore. Rikri jonë ka një peshë, ka peshë. Në botën tjetër do të këthehen qëfar këto punët abstrakte, këto punët e paprekshme, që ne i bëjmë, që nuk është, ne e falim namazën, për po është namazën që falim ne? Mund të shofim kur në gjitët ose kur zbërë, a besëm dhe se kur muslimon e falim namazën, namazën i qërë papu. Ku shkon namazën? Në gjithët ke zote, ose në gjithët, në varëci të ndjeshtënisë të njëriut të namazin, apo nuk është shumë. A e në thonë këtë gjithët, ka një është të qëfarën, po nuk në gjithët të këzote vetëm se një vjeta e namazin. Po një në ndo, lërë në parët, se se mërë të më shumë në zote. Ka një është qëfarën, dhe nuk në gjithët të këzote vetëm se një në ndo e namazin. Ka vetë dhe ka vratë në shkur falë në gjithë namazën për një gjithë këzote. Por të e një në gjithët namazën këzote, këj namazën në gjithë këzote, kapët, perceptohet, preket, jo, a më në bodhën tjetër, që të ndodhë me këtë namazën? Këj namazën do të thehet në lëmë, dhe kjo lëmë do të peshohet me peshore me Allah, që në që darë. Nuk ka më korekte sa peshore e zote, sepse e peshohet të mirë dhe në disa trashtetime ku flitet për peshoren dhe të zytinën, duhet në një pjatancë të peshores mund të vendosën qinë dhe tohën. E kjo peshore do të marë për sipër peshorit dhe për të njërës. Gjynarë të tynë dhe sevabë të tynë, të mjerë të tynë dhe të qinë. E njëri i cili këto botë kuptime i ka të qarta. Nuk matë më në peshore të dynjas, asë edhe në peshore të më të imta që ka dynjaj, po matë me peshore në ahiretit. Që është peshore në ahiretit? Gjdo gjë e peshon me knajsin e Zotit, knajshet Zotit apo në knajshet Zotit. Knajshet Zotit apo në knajshet Zotit. Kjo është peshorja më e mirë që mund përdorit njëri. E nëse njëri do t'jetë kaq i lidhë me peshorën e botës tjetër. Si do t'jetë njëri në këtë botë? Si do t'jetë e brëndshme e ti? Si do t'jetë e padukshme e ti? Si do t'jetë shpirti i ti? Por nuk të lëmë në vla ahireti dhe kujtimi ahireti dhe t'jetuarit me ahireti, nuk të lëmë asë vëllë pa pasërtije, asë vëllë gjithë. Asë në lojë njëllë, nuk të lëmë të pastronë, të thjedonë, të drejtonë, të orientonë, të qartësoj gjëra, të shë gjëra ashtu si që janë, i shë gjëra në cita në gjëra që kam gjëra, sepse ti e ditë se një ditë të dalë në para zonë, e një ditë të dalë në zonë gjëve gjëgarë. Nëse njëri në njëtë në kësaj bodë, do të jetonë të në këtë dojë ndjesie,
ndjesinë e takimit Zotit, çdo gjë që ka. A e ke parti se si në këtë botë takimet e njerëzit me njerëz ndikojnë tek njeriu në përmirësimin e tij apo në përkeqësimin e tij. Për shembull, kur rriti me njerëz të mirë, normalisht do të ndikohesh të bosh të mirë, apo nuk është kështu? Por rriti me njerëz të cilë, normalisht edhe ti do të ndikohesh dhe do të fitosh prej tyre apo jo. E nëse ti në këtë botë rrit me Zotin dhe mendon për Zotin dhe jetën tënde e ke ngritur mbi ndjesinë e Allahut të gjithëdashur, për jetimin e Zotit, me qëllimin e tij, shikimin e tij, dëgjimin e tij, a nuk do të ndikojë kjo për mirë tek ti? Ti e kupton se problemi jon është ky problem. Ne nuk kemi ne problem tjetër kur bëjmë gjuna. Ne harrojmë këtë pjesë. Kush është pjesa që ne harrojmë? Harrojmë që kemi një Zot që po na shet në këto momente. Harrojmë që kemi një Zot që po na xhon në këto momente. E ignorojmë faktin. Për ta është në çdo njëri që po gjuna quhet ignorant. Pse se ka ignoruar faktin se në këtë moment Zoti po e shet. Ka ignoruar faktin se në këtë moment Zoti po e çon. Ka ignoruar faktin se në këtë moment Zoti e di se çfarë po bën. Për ta është quhet xahil, ignorant. Pra se është ignorues i faktit. Këtë mund të për njerëzë, që mund dikush e ka me drejtorin, në punë, dikush e ka me shefin, dikush e ka me x-in për njerëzë, apo y-in për njerëzë. Nëse ky njeri do të ishte duke të parë, dikush e duke të parë, duke të parë, ti mund bësh një diçka që nuk është e hiqme. Një nxënës së shkollë, për shembull, po ta di nxënësi që në këtë moment drejtori është duke e parë. Si sillet nxënësi? Futesh. In hadha illa malakun karim, ky është melek, s'është një që ka bërë. A bërë? Po si ta morin vesh nxënësit e një shkolle që në shkollë ka ardhur ministri i arsimit? Si bëhet shkolla? Qetësi, rati, nuk të shkëmë të se pas të e kanë të punë në mëgjë atë fërshatë elektorale. Dua të them me që njeri në të botë ndikohet kur e di se të kush është duke parë. Edhe nëse nuk është një grad dhe x apo y, edhe njeri thjeshtë që ti ke qitë që mos shofi në të botë i shka që nuk është të ishtë. Apo nuk është kështu, kështu është. Po mirë, dhe, më të rejnë. Të e rrëmë të se, në shto moment, ti e i ndyqyrë, presyru të ati që nuk e mërë asë kohë mirë atë asë. Ko është njëri për e gjatarëve tonë në dine, ka mësi të në vizitojë, afer, në shë Allah, pra, një për djetarë për mërë, së poshte, si do të cilë e toshte, në njëri për e nesh, nëse do të thuhej, që të shbën një kamër për t'i gjizu, 24 orë. Dhe në këto 24 orë ti je incizuar dhe mas 24 orësh këtë kaset do të afusim YouTube. Lëvejnë që i kretë të tatë të një përshet. Si do të qojsh e për gjumit? Së është i kamur të këtë parë. A do të qojsh e në po, abdesin, dhe gjohë, e tjetje, do të regulosh e krevatin, e për dhe gjohë, mashallah, me mazën, me sënete, e me farze, e me dhikri në mëgjesit dhe tarë, se në punë, tani kam këtë të besit si argument, apë shumë do të ishtë të kujdeshë, se po në incizon kamera, e ne harë se kemi dy incizus, e një, që në incizon, shto dhe taj tjetë sotë. Wallahi, billahi, pasha zotë, këto dy incizus, nuk janë asë gjë për balë kujtë, sepse mund ndonë botë tjetër që ti thuhet ja me në gjarët të Allahe, e huaj në nadhërin e i lejnë.
po sot në rrugë sa hopë këtë njerëz. Pra ka mundësi që dikujt i thuat, o ti që e bone Allahu shikuesin më të pavlerë për ty. Allahu. Ka mundësi të ndonë kjo, po për sot ka mundësi. Pse kur jemi me njerëz të mëdhenj, kur ne kemi kujdesin, kur jemi me të tjerë, thonë mashallah. Pastaj kthehemi njerëz të çuditshëm. Dhe harrojmë që Zoti na shef edhe kur jemi me njerëz, po edhe kur jemi shtëpi vetëm. Me në mbaun vetëm. Me internet për Zotin. Edhe kur jemi për vetëm në internet, Zoti shef. Mos kujtosen të shef Zotin çdo gjë. Vetëm për vetëm në YouTube, vetëm për vetëm në Facebook, vetëm për vetëm në Twitter. Rinia së të mos duke kësorë Zotin. Gjendë që darë, aty një shkroni me shkruj, një që ka me shkruj, thave në që arme dhe detra, për mirë ose për keqë, e mos të tose Zotit nuk të shetë. E dhe një alen, mi e në dhe e rabë, a nuk e dina e se Zotit po e shetë. Po ne gjithë e tim të rëku, po pra, ku është problemi se gjithë e tim, po sa e ndihë me një gjithë. Atë lidhja e njëriut me botën tjetër. E po njëri që kuptoj se jetë e kësaj bote, nuk ka vlerë. Po shdo të nuk ka vlerë. Ska vlerë edhe kësaj bote. Me qërë kuptimi nuk ka vlerë. Me qërë kuptimi nuk ka vlerë edhe kësaj bote. Nuk ka vlerë, po të ka asohë në botën tjetër. Ama që ka vlerë, pëse? Është pikrisht jeta e kësaj bote, se vetë që ti fitosh xhenetin, Allahu më bën banor të xhenetit. Mund të jetë jeta e kësaj bote, se vetë që ti fitosh xhenetin. Si s'pas ka vlerë? Ka vlerë faktikisht, mirë po nëse do të krahasohet, nëse do të krahasohet me xhenetin, është e pavlefshme. S'është asgjë. Nëse do të krahasohet me xhenetin, s'është asgjë. Ja vlen të sakrifikuar dynjan me ether, nga ajo deri në gjëja në shpëtu për gjenë. Ja vlet me e therë dy një, nga e adhemi këshënja, me shpëtu dhe me fiku gjenë. Ja vlet me mundet, ja vlet. A të rërë rëmë i zonë, kjo gjënë në tjetë gjithë mund prezent në poshjetë të në tënë. Gjithë mund në tjetë prezent të këtë. Dhe kjo e bom besimtari që të regohet i matur, të regohet i kujteshëm, të i lëvërë i zhjera të ashtu se shtuve. Ti mendoj që e dhe shtu se shtuve. Mësa thot një fjallë që më duhet të thonë. Dhe ta thot atë që duhet të thonë. Mësë vëgroj një qka që nuk duhet të vëgruar, po të vëgroj një qka të që duhet të vëgruar. E kështë të më ratë. Lidhja një ju në botën tjetër. Vetëm të ndoj një ju, se si që është në të botë do të dalë për para sotë. Pra. Vetëm se kur dalësh për para Zotit, nuk e më mundësi, asë me falë në mazë, asë me gjërë. Orë dhe tukë sa të tushti, së të falë në lajnë, të më nga nuk në më rëndë, është mjërë. Kaseta i gjëzimit është fikë, së ta i gjëzëmë. E njërë me, a në njërë, mila hisabë, gëtë, hisabën bilame, sotra ka punë, po s'ka logërë. Nesër ka logaritmë s'ka punë. Ndrohen rolet. Ndrohen rolet. Por ta që po të një po mirë, pse i le Zotit atë vdesin fëmijë, pse i le Zotit, pse se kjo po nuk është bota e logaritës. Kjo është bota e sprovës. Në vitë ditë që Zotit të të vdej në vicenci, për që nuk humbet që atë Zotit gjithësit. Lajë e lojë në rolë, nuk e vëllajë nësa. Zotit nga së të harë, asë nuk i rëshqet gjë nga dhja e ti. Asë nuk harëm që të përkëtanon një e i ku, u harua apo të rëshqasit të qka, mos tjetë e rëgjistur. Sepse është zonë, përderi sa është zonë, është absolut. E përderi sa është absolut, do të totë që është gjithë qka, është të këtia e të madhët zonë gjendë gjëra. A të këmendoj njëri u momentin e rinë gjallin dhe datës për para zonë gjendë gjëra. Dhe kjo datë në para zonë, ma nuk do tjetë oblezën me këto loja parenci që ne kemi sotë. Po do tjetë të shka e trishtushme. A që trishtushme dhe si kleshme do tjetë situata se
që pejgamberi Zotit kur tregoi se si do të jetë ngjallja e njerëzve nga varet e tyre, në nëna e besimtarëve, o pejgamberi Zotit, si kam mundsi? Tha Aisha, nuk e kam mend një njerëz më me pa një tjetër. Nuk e kam mend një njerëz me pa. Si kam mundsi? Po normal ose si s'pas kam mundsi? Çovë xhenemi duke vrur. Bjerë me një mund me nuk për gjotë jetër? Ti në këtë botë me ratër meti, le kalamua, le grua, le gjithë ka rrasra për vetë, bjerë me një për njëri. Në këtë botë, që funa funit të tërmet është, apo i flakë. Apo, që se je natër, ti edhe u zgjove natër, ka flakë në shpi. Dhe, ka rrë, vjetë flakë nga qëtë anë, ku të shkon menë? Ku të shkon menë? Shkon menë ke dera! Asë shkon menë ke grua, asë ke kalamua, e qërë zjerën këse bote është të me punë. A, ty më bjerë me nga mrapa, dhe liher për jashtë, o, ku po thë kuj paske, ku të shmena më apet tjetër. A, më të dhëmë fare, hiqë për Zotit. A, më nuk është që, në këtë botë, a, prej një zjerën këse bote, po, a, dhe, zjerë e gjerën, pa të shumë një, në këtë, ne e thimë më gjithë në zjerë e gjerën, është qëka e zezë që këtonë, Allah më rëmë në gjerënim. Si da të rëmë në gjerënim? Kur e të jojë zonë në gjerënim, 1.000 vjetë ishte i barë. 1.000 vjetë dhe i të i kushë, dhe 1.000 vjetë i zezë të erë. Mas të ti 3.000 vjeqari, e derim sot që një flasë më një në tjetër, ka qenë në 3.000 vjeqari me parë ka qenë i zi. Unë nuk e di se që mund tjetë në fjallë, dhe se si mund tjetë shëndru, e që mund tjetë ndonë për të. Gjyra më të mështë është gjyra e zezë. Në dhe vajtë e përfja që këtë gjahenë më shkërimuar, Allah më anë, edhe po pret, prejnë dhe gjallë që përjetë të Allah më rëmë zërë gjahenë. Një njëri cilë e mëndon gjahenë më kështu, dhe që e mëndon rinjallë në këtë mënyrë, pra të dalë për parazotë, të dalë për parazotë, të tjerë ka që pomodën e dalë për parazotë. Zotë jetë asaj fonë, asaj parë, asë cellularë, asë kompjutërë, asë laptopë. Zotë këtë një dhe amë, në gjallë në prapë, Allah, Allah. O Aisha, e thamë, jo mene shosë, o Aisha, që është e tha është më rëndë se sa kësë. Te ga mene ka përdari njërës për para zotë, do të një gjallë, si shtotë poplë i le nome. Përdojme si shperit. Për pe jamë se do të dalë, ta si që ka një nome. Kërë e gjurë në në besimtarë Aisha, pejgamberi i Zotit, që thu? Tha Aisha, çështja është më e rëndë se sa kaq, s'ka më mend njëri me pallë. Edhe vallaj në vërtetë, po ta mendoj njëri, për shembull, dielli po të jave e ke 1 milje afër qafës. Ne, në korrike në gusht, vdesin njërzit si pullat rrugëve të jarës. Që shkom temperatura 37, 38, 39, 20, 21. Edhe sa është djeli lërë? Sa 100.000 km është? Ajde, kush është mirë? Në geografi. Po si kur të afrohet? Sa afrohet? Po të afrohet 1 milje. Allah. Ne? Që të ndonë në fjallë një ju? Fjallë një ju dhe zhytë të ku? Ndjerës. Si ma zhynohë? Ka përëtë në thome në rrisë dhe dhejë të komët, ka përëtë në dhejë të cejtë, ka përëtë në dhejë të gjunë, ka përëtë në dhejë të brezë, ka përëtë në dhejë të gjokësë, ka përëtë në dhejë të nërmasë, ka përëtë në dhejë të mjekë, ka përëtë në dhejë të buzë, ka përëtë në thotë dhejë të buzë, qitët me frimë, s'ka përshimë më bënit bjerëra. Dzirë kohën me frimë bjerëra. Ka për e të mëshimë, si mas gjënohën. Vëtëm të kajshë të denojë njëri ju. Vëtëm të kajshë të denojë njëri ju. E kuptonë se ej, nuk jatë të. Nuk jatë të në po gjënohën. Nuk jatë të në ejë në u zotën. Nuk jatë të me darë të jashtë urdra të zotën që të qëra. Nuk jatë të. Vëtëm kajshë të denojë. Si së është gjojnë,
një vjetë. Allahu Akbar. Sprovë mbi sprovë. Edhe kjo prapë nuk është gjë hiç, se do të vijë çdo situatë që vjen, vjen duke u vështirësuar. Vjen moment tjetër që shpërndahen libra. Ja, ai, si tha, o pejgamberi i Zotit, ku gjen ditën e gjykimit? Tha, ku do të gjesh ditën e gjykimit vetëm tre raste ta nuk më gjen dot. Ku shpërndahen regjistrat, kur vendoset peshore dhe ku kalohet ora së parë. Të dhe rastë pa është vështirë në gjithë. Po me dhe tja, edhe më qofë, është tiku. Shpërndarja e regjistrave është, në më thonë, po tjeve të jetë adhuratë, që e dada të tjeve? Merë. Më së rëshë, po si, më s'ka arru me rjeshtë, më së shpër në dohërë i jotin, absolutishtë. Tjeta jotë do tjeve të do të kohët e pra të tabër, ke fari, nefësi, ke ljo, nga, një ka hasiba. Letoj e libri që ke bove edhe. Që gjithë se ti libri nëshë është autor i jetës ti. Në fund fare, e herë një fjerë ti, ku vërdëton se ja autori ti libri. Me vdekin tate, në momentin që të shkirti, nga të për njëri, ti ke vërdë një fjerë, dhe kjo fjerë ti të ka bërë autor të libri të jetës të ndër. E këj libri nuk të kumbet, e rrë zotin më, kur ta është pra allah, vjen një moment që thuhet, shpërndarja e regjistrave të veprave të njerëzve. Tani në këtë moment ka një mend me mendim diçka, ka një mend me shku me një, absolutisht. Momenti tjetër, momenti vendosjes peshorjes. Por vetëm e peshorjes, vetëm peshorjes, peshore. Vetëm ajo të talentis si njëri. Ta vetëm të shohësh peshorjes. Që peshore është të mërë? Thotë, po të vendosë, po të vendosës qijet dhe tokën në një pjatan të peshores i nëzënë. Po edhe këtë të qijet dhe tokën i nëzënë, që është kjo mërë? Vetëm kjo, për të prejtë si kjo së është asigjohë nga e që do të primë mërë, që është pun, kalim një urë në seatë. Për ne e tim shumë njështë do të kalim shumë një urë në seatë. Një zjatë, një dezër poshë, dhe ti vje që të kalosh në një urë e cila është më në prejtë se marrën e shpatës, më holë se pia e flokën, edhe me gjithë të dy gjonë që ditë që në tjerë, edhe holë, edhe më në prejtë, thotë, po ka dhe i gjotë tjetër plus, rëshqetë. Tani, aja dhe sikur mos të rëshqetë, sikur me mastik që ishte e rëshqetë, sikur që të dhe më qëtë ishte ajo, anë e fia flokën, fia flokën betë, e jo tha, edhe të rëshqetë komën të, edhe ty të një i bjerë me kalu këtu. Po ku të të kalësh? Sepse është toka e makësheri dhe gjenej. Dhe të me kalu nga këtu këtu. Si kalon për mjetë urës. Nëse kalon me sukses, bjerë këndera gjenej. Si futë është në gjenej do të. Në dhe, futë e në gjenej është kaca procedurë të tjere. E nëse nuk e kalon do të, Allah më kërë përzeve gjenej. Allah më kërë përzeve gjenej. Pra një kërë jeton të gjëra, kërë i përjeton të gjëra, kërë i njën të gjëra, o e dhe mëllohet një të se mëllohet dhe. Kërë një që i ti këto gjonë në mirë, i përmjërsohet një të në të bota për e, i dhe mëllohet një të në të bota për e. A nuk kemi ne nevojë si musliman, që her ma se kujtojnë me këto realitete që në presin, dhe në realitete që në presin, në sot i klasë, në sot i vizetër, po dhe vini më me që do t'i përjetojnë, do t'i përjetojnë. Për ta është një, njëri duhet përgatitet për parë. E njëri që i ndjen mirë, njëri që i ndjen mirë, edhe i përjeton mirë në shpirë, ky lloj përjetimi e pastron të brendshëm njëri. E bën atë të kujdesshëm në raportet me Zotin, e bën atë të kujdesshëm në raportet me njerëzit. Mundohet që Zotit ti mos t'ia prish shkurë, për çdo ndërresë, për çdo ndërresë, dhe mundohet që të shtumë njerëzit tjetë mirë, gjithmonë përdej sa më prejtë feja dhe besimi. Normalisht, ka një kufi me njerëzit, që është pa u prejtë feja dhe besimi. Një mëneke nga e shumë hapsira, qenë të mirë me njerëzit, pa u prejtë feja dhe besimi, sa që ne nuk i shfrytëzojme. Më kam thonë edhe gjatë ditës martë në pyetje përgjigje, ne i qëmë punët në raportet tona me njerëzit, vetëm për një rast. Dhe harrojmë që ne mund të ngrejmë raporte me njerëzit
me 10-ra, me 100-ra dhe me 1000-ra raporte halali, në mënyrë që në një moment të caktuar, kur unë mbaj qëndrim, se bëhet fjalë për haram, edhe ai tjetri mua do të më kuptojë shumë mirë. Nëse unë me parafisin tim do të marr raportet e mira, halal, që 10-ra, 100-ra raporte të mira halal, në një moment të caktuar, kur ato do të ndryshojnë me bëjnë haram, ata do të më kuptojnë. Apo nuk është kështu? A mund qëse ti raport për në fisin të gjelon, vetëm njëherë në 5 vjetë kur bëhat dasme, normalisht që do të bëjnë sy. E si pasur të dërgozohet feja jo, dhe qërë më toa, qërë më qërë më toa, këto së shkojnë, ja që i bori gjaminja, e ndzori një, e ndzori gjaminja prej njëri, normalisht, po normalisht të ti halë dhe si shkojnë njëherë në 5 vjetë, e dalës, e gjajës, e tezës. Normalisht, kur nuk i shkon dasmë, do t'i mirë e atëre. E do dhe gëzoj të njërë dhe fetate dhe gjamin tate dhe kuranin tate dhe profetin tate të zhjitha. A më në qëfë të ti e ke vizitu qdo javë, si shtot islamin, ose shtot dy javë, ose shtot tre javë, e ke këshillu, jo, falë, nuk këshillu, e ke marrë telefon, je interesu, i ke qu email, i ke qu SMS, i ke shku ke shpia, ha, që halë, që problemi. Dhe në 365 dit që ka viti, ty halat ka pa që se 60 herë në vit, nuk e ka problem fare halë të herë të herë të herë. Garancin. Nuk e ka problem fare halë të herë se ti nuk do të shkosh të ndasën. Nëse ti ke shku në 365 dit, me 60 herë. Dhe do të shkosh vitin tjetër prap 60 herë. Dhe do të shkosh prap vitin tjetër 60 herë, nuk e shkosh të këtë problem. Më kërti i lënë raportet me njerëzit, tek një haram vetë, normalisht që do të kjeta akuzat, do të kjeta akuzat, kuptime, keqkuptime, keqinterpretime, e ku të gjohë në tjere tjere. Atëherë, për jetimi mirë dhe kuptimi mirë, i asaj që e pret një rjunë potë tjetër, në me shukimësim, mbaj me qdo detaj të potës tjetër. A e që një në interesonë është temi, të jetoj një rjunë me potën tjetër, kjo jep një rjunë, jep një rjunë energjinë e duhur për të shkatru dhe për të prish çdo gjë që është e dëmshme në të brëndshme në ti. Çdo pislik, çdo njohë, çdo të keqe. Dhe kjo e bën njeriu që të ndihet mirë. Kjo e bën njeriu që të pastrohet. Kjo e bën njeriu që të vlerësohet. Prandaj lidhu sa më shumë me botën tjetër. Lidhu sa më shumë me botën tjetër. Leto sa më shumë për botën tjetër. Kujtoje sa më shumë momentin e kalimit të njeriu nga kjo botë në botën tjetër, se do të rregullohet jeta jote e kësaj bote. Do të përmirësohet. Do të kërësohet, o dhe të bërështë një të matë. Gjithë problemi jonë është se këto gjëra ne i kujtojmë i herë në vitë kërë hoqë amë një futbe edhe foli për gjëndetë ose për gjëndetë ose për gjëndetë. Në kështë këtë një tjetë ushqim i vazhdush. A ka mësi që gjdo javë të letësh diçka që të jetonë këtë tematika vetë dhe bëshë program të kristatë. Mosh libra dhe enciklopedi që të jetonë botën tjetër dhe aferetit. Ligjërata, mësim me hodur, ka, që të i dhe të përvarët, pa e këmë gjuhë e gjuhë e pra, ke nevojë. Jo, po në dimë është njështë dhe të njallën, dhe të takojnë zotin, pas takimi dhe të gjuhë e pra, ke nevojë. Për të ashtë dhe zotin, sa herë ka fërë në kurarë për botën tjetër? Nuk tha zotin gjallë, në fola e herë, të një të tregojë gjatë tjetër. Gjeneti, gjeneni, dita gjikimit, gjeneti, gjeneni, sa herë përmenë në njësurë? Ka rastë që njësurë përmenë në 10 herë, në një kapitull, po, po, në një kapitull. Ka rastë që një faqe, ka rastë që një njësurë me 3 rjeshta, ose me 4 rjeshta, përmenë në gjeneni 4 herë. Ka në vojë rrë njërë, ka në vojë kuptuat bashkë të njështë, dhe të kuptuat realitetin të saj botë. Dhe kjo apo njërë që ta jetoj jetën është të kjo e bërë njërë që tjetë të tjerë, kjo e bërë njërë që tjetë të pasë, kjo e bërë njërë që tjetë kujdeshër në raportet me Zotën dhe kujdeshër në raportet me njërë. Mirë që avokat, po neftohemi dhe në të moment, pasaj në basë të vërë të vazhdojë të vërë të qamë. Bismillah, alhamdulillah, salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'am, Allah në mamë të lezëllarë, në njërësit të rekime të zotë që ofshën të dashën të ti dhe dërgojërë të Muhammedi sallallahu alaihi wasallam dhe me të besimtarët dhe besimtarët që në vjetën dhe pasërën të tjerë në gjukimit.
qysh në fillimin e shpalljes. Dhe qysh në ajetet e para të shkritin nga Kurani, dhe surat e para të shkritin nga Kurani, i mëshoj me të madhe ahiretit, botës tjetër, xhenetit dhe xhenemit. Çfarë ndodhi, është interesant për vetë, çfarë ndodhi me njerëzit që morën këtë lloj edukimi? Udhëzimi e Islamit më vonë ka qenë gjithë pothuajse ata që janë edukuar në Mekë. Çdo kohë, ndërtimi i tyre si njerëz ka qenë i suksesshëm. Nëse ne duam të ndërtojmë brez të ri, të mirë, të përkushtuar ndaj Zotit, duhet të sillemi me njerëz në të njëjtën mënyrë dhe formë, dhe duhet të edukojmë në të njëjtën mënyrë dhe formë që i ka edukuar vetë Zoti. Tashmë është gabim me fenë tonë, që një njëri që nuk i ka të qarta këto koncepte, të flasësh për halalin, për haramin, apo të flasësh për gjëra të tjera. Nuk nis shtëpia nga tegulla, asnjëherë nuk do të punë. Nis shtëpia nga tegulla vetëm vizatim, vetëm kompjuter kur e bën, mund ta nisësh nga tegulla dhe zbret poshtë. S'ka problem, ama nuk është shtëpi për të jetuar. A në betë kompjuter, betë të letër. Dhe ndërtimi i njeriu dhe formimi i njeriu nuk nis as me i thonë lërë i moralitetin, as me i thonë lërë alkoholin, as me i thonë lërë këtë apo atë. As me i thonë fillon namaz. Formimi i njeriu fillon që të alosh njeriu me Zotin që ka të bëjë, në cilë. Që Zotin, në cilë dhe ka të bëjë. Dhe që sa edukosh njeriu me vërtetësinë e asaj që e pret në botën tjetër, ta lidhësh me botën tjetër, ta lidhësh me xhenetin, ta lidhësh me xhenemin, ta lidhësh me ringjallën. Po mirë, do të thonë njëri, po mirë, kjo nuk është pak e tmerrshme. Nas, a dhe rrosh ti plasë diku orë. Kemë përdar përpara Zotit të ringjallën prapë. A nuk është kjo e të meshme o vëzë për njëri, që të shi tasë po të tjetër, të dalë pra para Zotit, e i ka lëgëri, i ka gjendë në qëka që. A nuk është kjo përshemë? Jo, po pse? Se ti po jem shpresë. Ti po të thush në ju ke për të vdekë. Ma, o që të përshë për të vdekë, këtu e këtë meru, se nuk i ke dhëmë zidhje. A më përre duhet i tjetër të gjohë, mas të tjetër Zotit ka për në regjallë pra, i ke dhëmë shpresë. I ke qenë një derë shpresë, dhe i ke thonë që të gjose, nuk mbarën të qka me vdekje. Se shto po e dara, po të mbarën të thonë që të qka me vdekje, do të ishte vdekja momentin më i lumtur jetës njëri. As halë, as probleme, jo po pati, jo po spati, jo pa gujtë, njësë pa gujtë, një pati, erdi, serdi. Vdesë, një bera, thot po e dara, thot si kur të ishte vdekja thot fundi dhe mbarimi, do të ishte vdekja momenti më i lumtur i njeriu. Walakin në nari dha më të nabohet në, o njësë të në mërë për në kulli shekë. Mirë po thot, ne nëse vdesim, kina për të rinë gjallë, dhe në basë rinë gjallë, nëse njeriu do të pytet për shdo gjithë. Këtë ne duhet të gjukojnë të kënjërësë. Të ju apë më të në derë në shpresës, që njështë të putojnë se, jo, nuk është të shka. Amo, duhet më përgatit. Pse, ahiretin, o e fito, o e hum. Nuk përsëritet më shansë për e rëty. Ske më mundësi me të përsërit për e rëty. Halo, Rabbena, gada për të arena, shikuet u në, u e punë në komën, balin. Në rëzot, po e humbëm, e humbëm, e humbëm se në fituar në bine epshet, dëshirat, tekat, qitët, e humbëm, o Zotë. O Zotë në këtë dhe jërë. Në këtë në nëndë, o Zotë në këtë dhe jërë. Qara, Zotë? Si të tje përgjigja?
Kella. Kella gjuna rabe. Nuk do të thjesht, jo, nuk bëhet. Po kella do të thot, kur jo. Kur jo. A nuk ka thonë zotë jo, e nuk bëhet jo kur. Nuk ka thonë, kur jo. Kur. Asë mëse qënë përmëndu, se nuk do të. Zotën që në qëtarë që në falë dhe në qërë. Nërme që në thashtë një iu, një iu më të ndalët me zotën taj të atyre. A nuk ka gjeneti për shemë, a nuk me jetër vetëm gjeneti o vlezën, me ne një orë, një orë, tre orë pësini. Edhe të këtë të shë, e, për një nga, këtë të që po humë apo jo, që përse humë gjeneti. Pa e me në humë gjeneti, për një dhe një atë frishër, të qenë për të shkatë. A të lezo pra për gjenetën, që të kuptosh se ka të që është pak rrasë më shumë të bërë, të fliqën. Lezo pra për gjenetën, që në në gjenetën, pësë të të nërë një, pësë të të halë një njërë në gjenetën. A do të kënë me hongë, a do të kënë me pia, a do të kënë me veshë, a do të kënë me bomë, a betë. Së tje puna në gjenetën, lezo. Edhe tje kuptonë se kur gjenetën, jo dy njërë, po gjithë dy njërë në qërë ka mena e ardhen me e sa këtë ligu, më shtë të për gjerë. E vallahi, billahi, Zotin nuk ka nuk për njërë, sa këtë i kojë dy njërë për fitur gjenetë. Vallahi, billahi, Zotin nuk ka nuk për njërë, sa këtë i kojë dy njërë për shtë të për gjerë. Se ka nuk për Zotin. Ti më dhe e tërsh dy njërë, pasë dhe probleme. Me të mirat të saj, me shijet të saj, me të ilëtët të saj, me të thartat të saj, me të ëmbëtët të saj, me të mirat të saj, me të tjerë, më të shërë. Dhe të fitoj gjenetin duke e shijuar për në po, e fitoj gjenetin, e nëzishë më shkjetit të haram. Po për sotin, ti pas sakrifikuar dë njën, më shpëtosh të gjenetin, si? E jeton jetë për dë njën, së vetë të më shkjetit e nëzishë më haram, pjesë tjetër, e halal të zinë. Harë, këtu jo, të ka në kuzotë për tëjtë, ka në kuzotë, në ka thonë zotë shqipë, shqipë, që të shkështë në gjenetë. Se ka thonë zotë? Nuk ka thonë zotë, i malë, po deshë në këtur gjenetë. Në ka thonë zotë, unë për vete, me ka gjithë njësa ka bledzu, pëse ka më gjithë në një vendë të gjithë? Në ka në kuzotë në gjithë në gjithë? O mirë, mund fitër gjenetë të të beqenë, pasamik, mund të afet. Absolutisht mund të afetojsh. Mund të afetojsh që nuk e qenë trektarë, një mafë, biznesmen, po mund të afetojsh. Mund të afetojsh gjenetin, nuk e qenë një ingjenier, arkitekt, mjek, pedagog, fshatar, kapunar, mund të afetojsh, mund të afetojsh. Ska një, gjenetin fitohet. A më duhet me punu që me e fitu. Ti ke në gjenë me të nëleti, o rritë të mund ma bimak, të mund të amë. Këtë gjenet në Zotë i bojë ajapë, po besimtarë, Allah në po këtë një njëzë, këtë gjenet në bojë ajapë, si pasoj, ose si frit, si frit, si kompesim, i kujt, i asaj që ju keni punu në këtë bojë. Pra o po këtë një njëzë se dhe përfitu gjenetit, po pra pra në nësë o në Zotë në këtë bojë, që tjetë jo bojë, dhe sprova një në këtë bojë, se dhe përfitu gjenetit, Allah në po këtë gjenetit. Ose të tjetë kjo botë, dhe shra ka kjo botë për nga sebet, për të fitur gjenje, Allah, Zotë në rëmë zërë gjenje. Pra në e tjo rëmë Zotët, me në e vetë të tarë. Me të jetë që pojetot dhe në mënyrës të si pojetot jetë. Me se të për para Zotë. Deli fitu, apo deli fitu. Për të është mirë, jenë njësa prioritete që besitare duhet të ketë njetë. Atyre të përkështojë të se. Kusë janë të prioritete, merë hutbe në gjumasë, se kështë talë hutbja, dhe hutbe të të bëhet prioritetet e besitarët në jetë në kësaj botë. Këto duhet të prioritetet të tërë. Mosë sëpërit asë njërë. Jënë të tërë në ndatit dhe usatorën në gjumasë, prioritetet e besitarët në jetë në kësaj botë. Nga të prioritetet së duhet të sëpërës asë njërë. Nëse ti në kësbet nga këto prioritete, inshallah, Allah, ta, da, jebret në njëzë për
pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thanë një hadith, Allahu Xhelalu Xhelaluhu ka shumë hadithe. Një hadith thotë kështu. Thotë njëri për sahabë, doli një ditë thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe kishte një afishe në dorë, afishe. A kupton çfarë thotë afishe? Ë? Tip liste me ato që hapen çuf. E kishte në dorën e djathtë. Tha, e shumë një këtë tha, a di në qarë kjo? A, në se ti. Vëtë përna e dhe ti, kështë është të ti thimë? Kalu la, illa i dha akëbër të nabili. Tha, nuk e di, vëtë përna dhe ti. Tha, kjo është lista e banorëve të gjenetit. Emrat e tyre, mbi emrat e tyre, e ku jetë të cilë, lista, po më këtë. Po nuk lecoj me njështë. Po këtë tha, e shikni, tha, në të shofim, a di në qarë është, a nuk e di. Kjo është lista e panorëve të xhenemit. Emrat e tyre, mbi emrat e tyre, fisi, ku jetojnë të cilë, e kam këtu. Në rregull. Pastaj tha, njëri për sahabë, tha, o vejëmër i Zotit. Ato e lista të ta, po, a shtohet mua lista, tha, o vejëmër i Zotit? Shtohet e një këtë lista? Tha, jo, shtohet. Po në një për kësaj liste paksohet, është shkrujt për gjenë në të një gënista tjetër, pas s'ka asë shtim, asë paksim. Ta veja për një zotët, po mirë, ne pëse punojnë? A që janë marrë punët? Janë shkrujt lista, kush janë gjenë? List. Kush është gjenë? List. Ta veja për një zotët, pa të e një pëse punojnë? Është pëtje në rëna vëdhe. Qa të përgjëmëri sa sërë? A i që është krijuar për në gjennet, në këtë botë do t'i lehtësojnë punët e kujtë, e gjennet të njëve. A i që është krijuar për në gjennet, në këtë botë do t'i lehtësojnë punët e kujtë, e gjennet të njëve. Pra në erë organizohet, qitë vetë të tate, kujtë që të është lehtësu në këtë botë? Kontrolojë vetë të tate, se qëfar të është lehtësu në këtë botë? Qa ndodhi me lista të tonë në në rrëjsh? Qa ndodhi? I shiu pejgamberin me dorë, edhe u tretër, rranë si thrinë në tokë, të dyja lista. Pra humë, a ishtë tjesht një argument për ditë se një ju duhet të lodhët dhe të mundohet sa është në këtë botë për të fitua ahiretin. Dhe të lodhët dhe mundohet. E nëse ti lodhësh dhe mundohesh, ke pjesa e njerëzve të mirë, ke pjesa e robëve të mirë, ke bërësit e veprave të mira rrumë për ty, do të se ti ke morë një sinjal, edhe pëse një gjallë në të botë, se je për gjenetive i shalë. E nëse ti shkom për grupi tjetër në të botë, e bon punë dhe ty në si dhe shkësile dhe ty në, ti ke morë sinjal në qështë në të botë, Allah në rrëmë se për e kjede. Zotin në rrëmë, Zotin në falë, Zotin në pëshirovë, Allah në rrëmë për gëllorë për gjenetit, Allah në rrëmë për gjallë gjenetit.